Shqitjet online, sidomos nga periuda e pandemis, në fakt ka filluar për para pandemis, për pandemija i dha një shtytjet fort, vazhdojnë të njojnë një trend rritës të ndjeshëm. Dhe sfida e tregut në raport me shqitjet online aktualisht është teknologjia, është pjesa e modalitetet të pagesës, dhe nga anë tjetër është edhe uh, futja e platformave gjithë përfshirje gjit përfshirëse në shqitit online, pasi shqitit online një pjesë të mirë të tyre, e, sot kanë kaluar në mobile, pra janë bërë nga mobile, duku bërë nga mobile, nuk mundet që për gjdo biznes të ketë një aplikacion në vete, pra kërkojnë platforma të cilat i mundësojnë po nga mobile e, komunikimin mes e, blersve dhe bizneseve të ndryshme, duke i dhenë mundësin konsumatorve që në përmjet një platforme të vetme, një aplikacioni të vetëm, të mundet të zgjedhin gjithë shka që ata kërkojnë të porosisin. Uh, unë mendoj e që, që, që to janë tre fidat kryesore aktualisht për shqitit online Shqipëri, por trendi një një rritje të ndjeshme dhe është një rritje eksponenciale e vazhdushme. Pran vera, ju si e keni parë, jeni përbalur nga nga tjetër edhe për para pandemis, edhe për gjatë pandemisë, si që sërë edhe Zoti Sulan, është një trend i cili ka ardhur edhe më herët, që parë ndodhë në Shqipëri, janë adaptuar Shqiptarët me blerjet online, apo ka sfidat e veta? Uh, në fakt, ashtu si që tha dhe Yuli, gjatë uh, pandemis edhe um, pas pandemis, kjo të rekti në Shqipëri mori një zhvillim akoma më të matë. Por nëse flasim uh, për industri në përgjësi, mm -hmm. para kësaj periude, le të lidhim pak edhe me eksperiencën ti me rreth 10 vite në këtë fush, uh, ka që kohë që nuk konceptohi që mund të blia apo mund të qisja në përmjet internetit. Pra nëse flasim në vite 2000, uh, për e internetit ka në vetëm 1%. Nëse ne flasim në këtë moment, do sot që uh, k milion për dërues mm -hmm. të interneti, që do të thot duke u zhvilluar teknologjia, globalizimi në të gjithë botën ka bërë që si në të gjithë botën dhe të knetë të zhvillohet si fush, por uh, sa efektive është, apo uh, si është e curia në Shqipëri, kjo është një tem që vlenë të diskutohet, se sigurisht si që ka oportunitet që je për mundësim bizneset për të zhvilluar në këtë fush, a ka dhe problematika. Qof nga ana e personave që duan bëjmë biznes në këtë fush, por qof nga kërkesa konsumatore nga ana tjetër që përbalet me një uh, letë themi munge Yes, experiences to blur it online. E shartë. Eni, marketingu i shqitjeve online, blerjeve online, si e ke parti në tregun shqiptar? Janë kapur ato pikat e duhura për ta sëqeruar si që duhet, për ta fruar më tepër me klientelen? Mund të ketë edhe më shumë, mund bëjt edhe më mirë. Po atjetër që marketingu online ka funksionuar dhe po shvillohet, mbasa edhe jo me të njëjtin rritun, po pak edhe më shpejt se sa trektia online. sepse duke qënë se trektia online ka vështirësit e veta, që i ka i gjithë sistemi. Ati. Por para se të temi që ka biznesi, i ka edhe sistemi bankarë, që jo gjithmonë gjitha banka, të ju ofrojnë mundësin, gjitha bankat e nivelli dytë të që të kemë një, një POS virtual. Mm -hmm. Vetëm disa banka mm -hmm. e ofrojnë në Shqipëri. Kështu që dhe pas taj të që për mes Paypalit apo mënyrave të tjera të ofrojnë e, blerjen, që e bënë edhe më të vështirë situatën dhe strukturën. Nga anë tjetër, marketingu bëhet online. Jo gjithmonë bëhet ashtu si duhet, sepse mm -hmm. jo të gjithë kanë mundësin të njojnë marketingun, mm -hmm. të zgjedhin form në dur, të targetojnë ashtu si duhet klientin. Me ju jep mundësi që të gjithve, me atë bugjetin e tyre, në disa raste kur janë bizneset të strukturuar, pa tjetër duke investuar ashtu si duhet, po edhe ato që janë më të vejgjë, edhe me bugjetet më minimale, të jenë të dukshëm, të gjenë një audiencë, të shkojnë më thjesht të ajo audiencë, sësa do shkonin me format më tradicionale. Kuptohet që ashtu do ishte shumë më efektiv, dhe do ishte shumë më e thjesht, në qofse me të njëtë ritëm do zhvilloj dhe e-commerce, pra do ishte e mundur që i gjithë transakcioni, nga marja e informacioni, mm -hmm. deri në përmbyllin e transakcionit edhe deliverin, të bëjë online, të mos bëjë në format të tjera, jo, a të thjeshta, po edhe më hibride si kesh on delivery apo të tjera, që në këto kushtet vështira që ne jemi, thash edhe për biznesin nga sistemi, po edhe për klientët ose edhe për publikun, që jo gjithmon ka informacionin e duhur, pas shohim që këto problematika janë Janë të gjitha lojve, prekin edhe marketingu, nuk është edhe i aqë eficienca do ishte ndryshë. Të pyta